Falënderit, po. Urdhëruar kryesues, të nderuar ministra prezant, koleg deputet, qytetar të nderuar, më lejoni që dhun t'jap mendimin tim lidhje me këtë pikë diskutimit që po bëhet. Vërtet është për të përshëndetur raporti i kryeministrit, sepse me këtë fakt po bëhet një punë, një veprim para rreth unifikimit të sistemit drejtësisë në Kosovë, ku territorialisht poshtrihen ligjet e Kosovës. Mirë po, në anën tjetër, me anë kësaj marveshje, e cila është specifike deri me tani, vërtit është ba një apara drejt unifikimit sistemi drejtësis, ndërsa janë ba veprime cilat vërtit mundën më konsideru edhe antikushtetuse, edhe ka ndalë pak për i parimeve cilat ne që përfaqësojmë komunitetet pakic në Kosovë, nuk pëndimi rahat me këtë marveshje. Për të qenë gjukat sa për prokuror, janë disa kriterë para prake cilat duhen të jenë profesionale, duhet të kenë një përvojt kalume në sistemin e drejtësis, tjenë ndërshëm, tjenë moralshëm, janë ato kriteret e përgjithshme, ndërsa asë njëherë në parime drejtësis nuk është para pa që t'jesh i njët një caktuma apo një tjetre. Me këtë rast, befasia ma madhë është kur asë njëherë nuk juron ndërmend të tri palëve cilat ishin prezent në këtë marveshje, ta kuptojnë apo ta mendojnë që Mitrovicën e Veriut apo dhe natë pjesë tjetër mund të ketë pjesëtarë dhe nga profesionale dhe nga komunitetet tjera, njërë që të ketë hapësirë edhe për ndonjë prokuror apo gjyqtar të kandidojë të paktën edhe të jetë pjesë e procesit përzgjedhjes. Sigurisht që me këtë marrëveshje komunitetet tjera, jo serbe edhe jo shqiptare, nuk janë përjashtuar prej kësaj pjesë të sistemit drejtësisë. Çka nëse ndodh një kandidat i komunitetit egjiptian të jetë profesional, të plotësoj gjitha kushtet primare, kushtet kriteret kryesore për të qenë gjykatë sa prokuror, a do detyrohet të ndrojë etninë, a detyrohet dëshmohet diçka tjetër, prej asaj se çka është dhe cila është mbrojtur edhe me kushtetutë dhe me konventa tjera ndërkombëtare. Në anën tjetër, kolegu im Arbengashi bëri pyetje çka nëse palë në proces gjyqësor janë njëri është serb dhe tjetri është shqiptar, unë mendoj që këtu ka zgjidhje. Mirpo çka nëse i dënuar apo i paditur është palë i komunitetit egjiptian, edhe si vjet zgjedhi tani mandej cilin gjyqtar ta zgjedh, cili ti besoj më tepër. Ndoshta janë detaje cilat me kohë dhe kryeministri do të na jap sqarime, sepse besoj që është menduar që i gjithë populli i Kosovës jetë pjesë e sistemit drejtësisë, ku është një fushë jashtëzakonisht e rëndësishme për të qenë pjesë aktive dhe për të qenë pjesë e gjitha proceseve që ne po kalojmë në Kosovë. Besoj që gjitha komunitetet tjera e kanë dëshmuar profesionalisht kudo që kanë vepruar. Edhe në komunën e PES, ne, si pjestarët komunitetet e gjithjan, dëshmojemi zakonisht me gjyqtarët prokurorë që kemi pas, janë dëshmu që kanë qenë shumë profesional. Andaj me këtë rast, e kam përshtypjen që në këtë marveshje, në këtë pjesë të ndishme të Kosovës, e kemi parasysh që i ka specifikat e veta, sepse është veri, edhe çdo marveshje i ka të papriturat e veta, sigurisht është mendu për me qenë mirë. Mirë po, po tjetë marveshje e shkrume dhe të precizohet që gjyqtarë dhe prokurorë të jenë vetëm nga dy etni, është për të befasuar. E kemi prezente dhe ministrin për integrim evropian këtu, edhe nuk besoj, nuk e di, ndoshta edhe mendimi i tij, a është parim caktohen gjyqtarë dhe prokurorë mbi me ndarje nacionale. Unë prioritet sigurisht vërejtje gjithmonë sistem drejtësisë ka pas edhe në pjesë tjera të Kosovës kemi vërejtje zakonisht çdo ditë shohim që lëndë që kanë mbetë mbrapa nuk janë proceduar. Kjo ka shkuar për shkak të mos profesionalizmit. Do të thonë, çka unë mendoj që në tërë territorin e Kosovës, po edhe në veri, atje me specifik të veçantë, duhen ndoshta profesionist. Më tepër profesionist se sa persona ose profesionist që i takojnë jetë një caktume, ndërsa mundën me kanë shumë pak profesionist. Dihet që edhe diplomuarit në atë pjesë, edhe përvoja e gjyqtarëve të asaj pjesë mundët me kanë edhe kontestuese sa shumë pak profesionale. Me këtë rast, besoj që këto detaje janë, ndoshta janë tepër ta këtu diskutohen, po janë jashtëzakonisht ndihshme, edhe kolegët e mi përpos grupit parlamentar 6 plus dhe të tjerëve, u pa që është si vërejtje dhe po besoj që me kohë do të ketë mundësi që të ketë hapësirë për edhe për prokuror, por edhe për gjyqtar, të paktën të jenë pjesë e procesit, në mënyrë që me profesionalizmin e tyre dëshmohet që ata mund të jenë pjesë e procesit. Me këtë rast është unë uroj që kjo marrëveshje të jetë implementueshme, edhe a
as më tepër kur veç po jemi në ato fazat e përfundimit të këtyn e marveshje, është një prej marveshje më të rëndësishme, ku teritorialisht sistemi drejtësisë po kalon edhe në pjesën veriore dhe mbesim me shpresë që gjithë ne të kontribuojmë këtij procesi. Ndoshta mos ta shohim me synin që do të dështon, por me shpresë edhe me punë dhe me angazhim me një monitorim të vazhdueshëm, në mënyrë që mbi baza etnike të mos ketë gjykime ku mandej do të kenë edhe pasoja dhe sigurisht ato çdo vendim i gjykatës do të jetë i kontestueshëm, sepse gjithmonë do të ketë pretendime që është vendim mbi bazën etnike, gjykim etnik etj. Kështu që është i ka specifikat e veta dhe besoj që edhe delegacioni ka pas mundësi me parapo këto rreziqe, këto mundësi, edhe me kohë do të ketë mundësi edhe të ndryhë. Faleminderit shumë, zoti kryesues.